që të lësh jashtë vathit, apo jashtë mozaikut politik-opozitar, këtë do qofë, jo forca politike, po individ, mo individ, spikator, individ të cilët kanë votar, individ të cilët kanë ndikime, individ të cilët kanë qofë në lagje këtë do gjithë. Dhe kjo shumë e rëndësishme. Ndërsa, unë kam qenë, më fani prapë për modesin, që nga shtatori i vitit kaluar, e cilët kanë ngritur tezën e një kryeministri edhe të një qeverie hije. Unë e kam thënë që do duhet kemi një ngjizje midis Zotit i Berisha, të cilët e ka fituar dum apo s'duam ne. Unë kam qenë kundër që të nisë kjo lëvizje, këta gjëra, kupton, që Zoti i Berisha të ishte kryetari, por është fakt tani dhe nuk mund ta shbëjmë një fakt të cilët duhet ta pranojmë absolutisht. Është fakti Zoti i Berisha ka më shumë mbështetje se kushdo nga ne personalisht, do duhet pranuar. Por ama ka mundësi që ne të kemi një simbiozë, një bashkëtesë midis mbështetjeve të Zotit Berisha, midis që të themi eksperiencës, përvojës së madhe që ka Zoti Berisha, edhe si kryetar i opozitës. Por avans, unë tisha Zoti Berisha, e të marrë mend nga mua, por unë kështu e shoh unë, edhe si mund të drejtojmë qytetarët që ta thoshë, po, unë jam kryetar i opozitës. Por i them shqiptarëve, i them qytetarëve, që popull opozitar, qytetar shqiptar, që se Ali Berisha ka qeverisur 8 vjet kryeministër, ka qeverisur president i Republikës së Shqipërisë, nuk do të qeverisë më këtë vend, do të qeverisë kjo qeveri, kjo ekzekutiv, x kryeministër, kandidat për kryeministër, x qeveri i hijet, dhe unë përvajsoj levizin, përvajsoj të gjithë popullet përvajsoj, përvajsoj të njërët të cilët kanë nevoj për demokraci, ka që që po bënë të loj luftë, që për përgjithë vërtetës po bënë shumë denoncime, po bënë shumë luftë, por nuk mjaftojnë vetëm kaqë, do të mjaftojnë që ti ta materializosh, personal. Pa pra, do ta materializosh në këtë lloj forme që ti të biesh forcë politike, se Berisha mund të fitoj garat e veta personale, personalisht, betejet e veta. Po, në qoftë se ne nuk e çon ose nuk e çon opozitën, nuk e çon Partinë Demokratike. Në fitoren 2025-ën është dështim. Kaq është e qartë kjo. Edhe unë kam paralajmëruar që nëse ndodh kjo, ndodh që PD-ja rrezikon të kthehet në UEF pastaj, pas 2025-s. Sa është e tmerrshme, shikoj. Katër mandate. Çfarë që ndodhi në Angli? Mas 14 vjetësh, u kthyen, ku përfunduan konservatorët me 130 mandate, 136 mandate sa përfunduan. Në një 405-410 sa morën laboristët. Pavarësisht mas 14 vitesh, në pamjet e parë dukesh sikur ishit fort, ishit pushtet. Çfarë ndodhte? Ndodhte ajo që hangër njëri tjetrin, sollën gjëra, humbën logjikën, që humbet siç po humbet edhe majoranca sotme, siç ndodhte sot. Humbetuan. Pse humbet pra? Humbet lufta gjëra të tjera. Laboristët patën një reformim të thellë. 3-4 kryetar mund të kenë ndryruar. Pa diskutim pra, po pa diskutim. Kjo është pra. Po kjo pra. Rrotullohet edhe. Po çfarë themon tani? Po